Përshëndetje dashur miq dhe mirëserdhat në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në pjesën më jugore të Shqipërisë në Qafë Botë. Ky është kufiri, fiks këto dy vizat janë vizat e kufirit, porta nga kjo anë është Greqia dhe nga kjo anë është Shqipëria. Ne sot do të fillojmë një udhëtim 3 mujorsh me këmbë nga pjesa më jugore deri në pjesën më veriore të Shqipërisë që është pak më lart Vermoshit. Çdo ditë nga hëna në diel në televizionin tuaj. Ishte pra gjitha një mendim disa vjeçar për të nisur një udhëtim të bukur e të thjesht nga jugu i Shqipërisë në veri në këmbë, një udhëtim që besoj se do zgjat rreth 3 muaj, domethënë që sot deri 3 muaj më mbrapa nuk e di shumë do ndryshojnë, por mendoj se do jem akoma në rrugë diku në veri të Shqipërisë dhe të mbarojmë pas 3 muaj. Sfida e parë që të kalonim nga ana tjetër e kufirit, ku fillon fiks atje ku fillon Shqipëria, sepse do jalla bëja jes në çep të Shqipërisë. Vedo në policët kush je, pse je, pse ke kamera, për kë punon, ku i ke badgjin, ku i ke të zotin e, nuk e di, dhe presidentin kishin marrë telefon dhe mirin. Edhe më lan, kalova 2 minuta edhe aq than, aq do të linin. E më han më mbrapa, që do më linin. Nëse kaluam, edhe tani do bëjmë rrugën ton në këmbë për në Konispol. Harta zyrtare e Shqipërisë, të paktën pjesa perëndimore. Aftikëm në asfalt, po bëjmë një devijim të vogël. Dikim në rrugët e thjeshta. Tre muaj në këmbë, thashë. U lodha që tani të pak të kapam jetë bukur. Ja, kjo andaj. Shumë alore. Ku e kanë bërë këtë Konispolim, se bërnin fush? Njerëz nuk takuam, por takuam kafshë ndryshme, të cilët janë kurios për kamerën. Me! Flisni më, pse keni turp? Me! Me! Thank you.
erdhi darka dhe pulat po futen në shtëpinë e tyre. Por ka ngelur vetëm mua të gjej dhe unë një shtëpi dhe të futem në rreflesat. Shkemi. Kaka, kaka. Tu këj ku vete. Hajde. Erdhëm dhe në Konispol, ja kjo është qendra. Kaqje. Erdha në Konispol, jemi në qendër tek shkallët e qendrës. Dhe po bie nata avash-avash, ka ngelur vetëm të ha buk, të shtroj çadrën time dhe të flë. Sonte për darkë kemi buk me sardele. Për sonte. Nesër, gjë tjetër. Çdo ditë, nga një çik ushqim që të na mbajë në formë, të ecim nga një ranë e Shqipërisë në anën tjetër. Nga këta shkopa. Ja dhe rini e Konispolit. Si e keni emrin çuna? Arber, Endri, Elio, Ramis. Çë klasë jeni? Klas. Po më semë rini Konispol dor ditën. Futboll. Kush është më i miri? Un. Un jam më i miri, ja pjesë e tretë, unë. Bravo. Un jam më i miri. Jam portieri më i miri. Selmusi më i mirë. Selmusi jam unë, çfarë më i miri? Je në spaçin brojtë më i miri. Me fushari më i mirë. Hëngra, takova dhe rinin e Konispolit, të ardhmen e Konispolit, futbollistat, ata që kur kalova më thanë njëherë hello, u thash dhe unë hello, what's your name? Juli. Oh, dha. Flet shqip kjo gjë jamu. Edhe u bëm shokat, ja donin luanin dhe futboll, po s'kishim kohë luanin futboll. E tani që erdhi nata, po marr dysheze më të poshtë, se dysheza është gjëja më e bukur e udhëtimit, nuk është më alorja, dhe duhet të gjej një vend që të vë çadrën time, ose nëse nuk përtova, do flën në bar. E keqja, sapo filluan, ca pika shiu. Mirëmëngjes. Mbrëm ka rënë shi të paktën 3 orë rresht, nga ora 12 i natës deri në orën 3. Ra aq shumë shi sa që çadra ime nuk mund të mbante më dhe filloi hidhte pika. Pak nga pak, pak nga pak, u mbush nga anë e këmbëve dhe mu lagën çorapet. Prita normalisht nuk mund të flija 3 orë rresht, kishte zhurmë, bënte vetëtima, bubullima, bëhej nami. Prita 3 orë dhe pastaj fjeta rreth orës 3. Sot mëngjes u zgjova, dielli nuk ka dalur akoma, mendova se do dilte dielli, po nuk ka dalur sot. Dhe kemi një rrugë të gjatë për të bërë. Dhe një emision për të mbaruar, sepse dje në mëngjes, u zgjova që në orën 7 të mëngjesit, edhe mora autobusin për Saran, nga Borshi, pastaj nga Sarana për në Butrin, dhe në Butrin është prishur lundra, që do të thot 4 orë, ula dhe prita atje për autobusin e radhës që do vinde në Konispol, sepse nuk mund të kalonin makinat, kalonin vetëm këmbësorët me një lundër të vogël që kishin bërë ata për këta 10 ditë, për këto 10 ditë që do të vonojnë. Erdha pranë Qafë Botë, ishte vonë, shumë vonë, sa mora lejet për të kaluar nga ana tjetër për të filluar emisionin deri në kufi fiks, sa erdha gjithë maloren deri në Konispol, hëngra buk, takova 2-3 veta dhe natën kur me zor shikoja, vendosa çadrën në një vend shumë të bukur këtu që nuk e di kujt është ky vendi, por është rreth 500 metra poshtë qendrës së Konispolit. Zjarin, po bëjmë njës. Problemi është që çdo gjë është e lagur këtu, çdo dru që kemi është lagur. Vendosa pak letër që kam, nuk kam shumë letër në vete. Le të shohim. Qofse e ndes, do ha mëngjes të mirë. Qofse nuk e ndes dot, keq më vjen. Hajde, hajde, hajde. Kjo letër në mbesë.
magic. Edhe pak. Ha? Pa bëje për mua. Baba. Pas kam letrën e bukës. Mbas të ndeset, sepse në qose së ndes, le kemi keq në ushqim. Ha? Ha? Mbaje. Edhe qik. Ah, bravo. Andesa. Këto janë të lagura, po zakonisht ndezën shumë shpejt, nuk e di tani. Po provoj di copë, qofse ndezën këto. E bëm, bëm zjarë. Sot menuja ka oriz. Ndosim një gur. Jap. Këtu. Pak dru akoma. Një gur nga ana tjetër. Dhe këtu është një tjetër. Erdha në një shtëpi fshati të blej dy vezë. Edhe të mbush dhe pakuj. U ktheva mrapsh, ja ky është orizi, po lëvon akoma. Do dhe pak akoma të bëhet. Ta drejtojm çik më drejt. Opa, ja këtu jemi. Mund dojtë të çikuj më pas. Meqense orizi do dhe pak të bëhet, po lëvohet akoma, thashtë ju tregoja se çfarë ka marrë me vete. Pra çdo gjë që kam unë në çantë, ose në xhep, ose veshur. Kemi pra ushqimin, një tenxhere për të gatuar, dhe pas tenxherës kemi një lugë edhe gjërat që duhen për gatuar, një qep, një domate, sardele, ca supë, trahana. Tani trahana të thoni ju, trahana ka edhe bukë, të cilën të marrë në çdo fshat nga një bukë të ndryshme. Ky këtu nuk është kapaku i tenxherës atje, ky është një tigan në vete, por kam harruar të marr vaj ulliri ose çdo lloj vaj dhe nuk kam vaj, prandaj nuk mund të bëj as qepën. Nga ana tjetër, okay, është çadra ime. Nëse futesh në çadër, është bërë sikur nuk ka pastruar njëri atje brenda një javë, sepse u futa brenda, ra shi, u bë nami dhe në mëngjes bombardim.
Bum! Po jo të regoj një nga një. Po bje në bubullima, më duket se do bje shqiprap. Por a shqiprap nuk lëvizim. Pra kjo është çanta, të cilën e mora borzë nga jona dhe doja kthej kur të kthehem nga udhëtimi. Dhe, kam me vete... A, ja do matje që nuk po e gjeja do të çantë tjetër. Kam me vete një çadër kampingu, e cila është për 3 persona, kjo çadra që shikoni këtu. Ose për 2, edhe i vë çantat atje në cel. Kam çantën që të udhëtosh, kam një sleeping bag, i cili sleeping bag është kjo gjëja që flet këtu, është si batanie ose si organ me zinxhir. Futesh brenda dhe flet në të, dhe është shumë i mirë dhe nga lart dhe nga poshtë për të fjetur. Kam këtë gjën këtu që gjeta në plazh, që nuk e di si quhet. Dhe e shtri poshtë që mos të kap direkt në gur ose në tokë ose çfarë do që mund të jetë poshtë. Pra të kem një bazë tjetër. Që mos të më dhëm shpina, jo për një tjetër. Kjo është çanta e çadrës kampingut, sepse diku do e futesh, kur e mbledh të gjithë në fut këtu. Një bluzë me mëngë të gjata dhe me kokore. Një bluzë tjetër nga brenda këtu, me mëngë të gjata dhe me kokore. Kjo nga jashtë teorikisht mund të mbaj dhe shiun, pra mund të ecësh në shi me këtë pjesë nga jashtë, ka ndonjë kokore tjetër këtu, por nuk e di, nuk e kam provuar dhe nuk dua ta provoj në shi të vërtetën. Kam pantallona e kësaj bluzës që janë përsëri për në shi teorikisht gjithmonë se nuk i dihet asnjëherë. Kam ku jemi? Këtu është krevati magjik, është një krevat që e lidh nga njëra anë e një peme deri në një pemë tjetër dhe shtrihesh në mes. Do shikoni një herë tjetër kur të kemi kohë më të mirë. Ku jemi? Një filtr ujë, në rast se kemi ujë të papeshëm dhe duhet të pim ujë. Tani mora një ujë atje ku mora vezët, i thash, ma mbush pak i thash ujin, dhe mora dhe ujë, por në qoftë se nuk kemi, mund të marrim atë. Kemi një kub Rubiku, që është diçka që të luash, të kalosh kohën offline, kur nuk ke telefon, kur nuk ke bateri, që është gjë zakonshme, mos të kesh bateri në përmale. Ky është kubi Rubiku. Opa, po frinë erë dhe më prishi çadrën. Kemi litar për atë krevatin, ose për çdo gjë tjetër që duhet, ku lajmë rrobat mbas e lidhim nga njëra anë te tjetra. Kemi, kjo është çanta e telefonit dhe mbajtjes telefonit që po shikoni tani. Kemi një bateri ekstra, e cila nuk punon, nuk e di pse s'punon, po duhet punon dhe teorikisht. Kemi qese bosh. Kemi çantën e sleeping bagut dhe batanies me zinxhir që ju thash. Dy palë të mbathura, një palë veshur, tre palë në total. Dhe kemi një shok që na duhet. Kuj dihet kur do na duhet, po do na duhet një herë kështu këtu, sepse komunikon më mirë me këtë se sa komunikosh me njerëzit drejt për drejt, thon psikologu. Kemi, unë jam Jimmy. Ole. Kjo është. Gjithashtu. Pantallonat e mia të bukura, jo këto që janë për dimër, këto të tjera, do i vesh kur dal dielli. Të brendshme prap, tre pantallona kam. Një bluzë me më shkurtra. Edhe një bluzë veshur me më shkurtra, dy bluza me më shkurtra, tre bluza me më shkurtra. Hajde bluza me më shkurtra. Ç'kemi, ka gjë tjetër? S'ka asgjë tjetër. Në çant. Fillojmë. Një fletore ku shkruhet gjitha statistikat, telefonat, emailet, gjitha gjërat që duhen për këtë udhëtim. Për momentin është gati bosh. Me ide, me çdo gjë që duhet janë shkruar atje. Kam kartën e identitetit me vete. Kam furçë dëmësh, pas dëmësh. Kundradiers, duhet kundradiers, edhe një krem këmbësh, që normalisht duhet ishte krem këmbësh për ata që bëjnë vrap, edhe mos djersit në shumë këmbë. Kështu, mora një krem të thjesht, i cili është për bukuri këmbësh, dhe duken këta kremat janë të thjesht dhe nuk bëjnë asgjë, sepse kur thot këtu përbërsi parë është ujë, aqua, thot këtu, ingredients aqua, po tha aqua, s'bën kokër thmune, është më shumë për qef, se sa... e rekomandon doktor. Tjetër, kemi dhe një shampo të vogël, të cilë mund hedhe shampo edhe e shkaj, dhe ku të gjeja një bidon tjetër t'il për të mbajtur vaj, që mos mbaja shumë normalisht, në qofse hedh pak, u bë orizim duket, dhe një bateri të tepër, dhe pak a shumë, asgjë tjetër. Qorape, me qorapeve, asgjë tjetër. Kjo është e gjitha gjëja, çdo gjë që kam me vete. Besoj se më mjaftojnë deri në fund të Shqipërisë. Qoftë se më mjaftojnë, gjithmonë mund të kalojmë nga një fshat në një qytet dhe të blejmë gjëra të tjera. Sidomos ushqimin. Gati për udhëtim. Më mori pak më shumë kohë se ç'mendoja, por përfundimisht u bëra gati sepse kemi rrugë sot. Doja t'ju tregoja para se ta mbyllja gjën e fundit që kam marrë me vete,
sepse e kisha në xhep të çantës edhe nuk e pash. Dhe kjo gjë është për kohë kur je në stres, në ankth, kur je mërzitur, kur s'di ç'të bësh, që të kujtoj thjesht që jeta është e thjeshtë dhe e bukur. Kaq. Kaq për sot. Shihemi nesër përsëri.